Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ja ku takuam sërish në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radio Televizion Adrenet. Unë sot jam me Belind Këlliçin, kryetarin e Forumit Trinor të Partisë Demokratike. Zoti Këlliçi, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Keni qenë shumë aktiv gjatë kësaj jave. Po. Kam qenë aktiv për të folur, për të diskutuar dhe për të thënë disa të vërteta në fakt. Për diskutuar mbi gjendjen në cilën ndodhet sot Partia Demokratike, procesi zgjedhor që po zhvillohet në PD, mungesa e një analize në gjykimin tim e domosdoshme në rrethanat aktuale. Shumë veta do të bënin pyetjen pse nuk i bëre këto reagime përpara zoti Këlliçit. Unë i kam bërë sepse unë kam politika shak dhe unë aktin tim politik e kam kryer tashmë, kam votuar në kryesi. Pra, në një mbledhje që ne kemi patur kryesia e Partisë Demokratike para dy javësh, ka patur një mbledhje të saj në cilën ka patur një propozim që në rendin e ditës në atë mbledhje të shtojë një pikë diskutimi për të nisur një proces analize, jo në atë ditë, një datë të dytë, dhe për të diskutuar mbi të gjithë problematikat që hasi PD-ja në fushatën zgjedhore, mbi atë çka u bë mirë, çka u bë keq, çfarë duhet bërë më mirë, përgjegjësitë që u ngarkuan drejtuesve, përgjegjësitë që për hartimin e listës, mënyra si u hartua lista, dhe shumë e shumë faktor të tjerë, mungesë në simboleve të Partisë Demokratike në fushatë, që ka qënë diçka e pazakont edhe e pahasur më parë, dhe unë kam votuar pro këti mocioni. Pro këti mocioni i cili kërkonte që realisht të ulemi dhe të temi disa të vërteta me njëri tjetërin, të flasim sëmë-sëmë me njëri tjetërin, dhe të analizojmë se qëfar ka ndodhur, sepse pas ti rezultati, ku mungojnë mbi 200.000 vota në raport me 2013-ën, dhe jemi në një situatë në gjykimin tim të traumatike dhe katastrofike përsa i përket çështjes numrave dhe nuk ka hasur kur PD-ja më parë këtë lloj rezultati, kemi sot 43 mandate, është në minimumet e saj historike për Partia Demokratike, mendoj se është jetike zhvillimi një analize të vërtetë, jo një gjuetie shtrigash, jo për të nxjerrë inate apo mllëfe gjithë secilin PD, por për të thënë disa të vërteta ku u gabua. Dhe pse jo u kam kërkuar në këtë votim dhe shtyrjen e datës zgjedhjeve? Tek mbledhja kryesisë së Partisë Demokratike, sepse ka pasur shumë variante, domethënë. Çfarë ka ndodhur realisht aty? Atë ditë është bërë një propozim, është hedhur një propozim nga një prej anëtarëve të kryesisë, i cili kërkonte pikërisht këtë, pra shtimin e një pike në rendin e ditës, në cilën ne do të binim dakord parimisht për të lënë një datë të dytë për zhvilluar këtë analizë, dhe pse jo të shihej opsioni i shtyrjes së zgjedhjeve. Jo domosdoshmërisht, duhet i mbanim zgjedhjet në datën 22 korrik, edhe mund të shtyheshin një muaj, dy muaj më vonë, se s'ka asnjë problem, nuk është sot urgjente kryerja e zgjedhjeve për kryetarin e Partisë Demokratike, por urgjente është analiza anatomike e të gjithë strukturave të Partisë Demokratike, çfarë ka ndodhur me PD-n, jo vetëm në këtë fushat, por edhe këto 4 vite. Duhet parë si ka funksionuar organizimi. Unë kam thënë vetë, duke nisur nga vetja ime, edhe pas atij votimi, në cilin ky mocion mori 11 ose ky peticion, le të themi, mori 11 vota pro, 14 kundër dhe pjesa tjetër ishin abstenim. Unë e kam kërkuar këtë analizë duke nisur nga vetja ime, nga struktura të cilën unë drejtoj. Cilat ishin përgjegjësitë që u ngarkuan Forumit Rinor dhe detyrat që u ngarkuan Forumit Rinor duke nisur nga unë në fushatë elektorale. Çfarë detyrash më ngarkoi mua shtabi qendror dhe shtabi Tiranës? Çfarë detyrash u ngarkuan organizimit? Cili ka qenë roli i organizimit PD-s në këtë fushatë? Çfarë na është kërkuar, çfarë e kemi bërë mirë, çfarë e kemi bërë keq? Edhe unë mund të kem gabuar rrugës, unë kem bërë gabimet e mia. Hajde të diskutojmë, pra duhet të kemi gjëra të hapura. Gjitha detyrat që janë caktuar zoti. Unë kam tejkaluar detyrat që më janë ngarkuar. Ka patur një për shkak të turit që unë kam zhvilluar me zotin Basha gjatë gjithë vitit të kaluar, me të rinjt ku kemi premtuar se 35% së bashku me zotin Basha, kemi premtuar se 35% e kandidatëve për deputet do të vinin nga rrethë Forumit Rinor. Sipër që është lakuar shpesh. Dhe të rinjve në çdo media. Unë realisht jo vetëm unë, po të gjithë të rinj kanë patur një pritshmëri që përfaqësimi i të rinjve do të ishte si asnjëherë më parë. Ndodhi ajo çka ndodhi, edhe mungesa e emrit tim në listë ka shkaktuar jo pak habi dhe jo pak pikpyetje në të gjithë opinionin publik. Ju vetë si e pritet. Edhe këtë gjithë analistët. Unë respektova vendimin e kryetarit, pra këtu duhet të ndalem. U kontaktuat përpara? Po, kam patur një bisedë me kryetarin e partisë, kam diskutuar ditën e listave, është çështje konfidenciale. Unë nuk kam, domethënë, nuk kam miratuar, le të themi, parim vendimin e tij, në mënyrë të padiskutueshme që jo, por kam respektuar vendimin e tij. Pra i kam thënë, gjykimi është i juaj, ju mendoni që unë nuk duhet jem pjesë e këtij ekipi, nuk ka asnjë problem për sa i përket organizatës, do ketë keq kuptime, do ketë probleme rrugës,
Por unë do të vijoj, do të bëj punën, sepse unë jam i mandatuar nga më shumë se 10.000 të rinj të Forumit të Rinuar Partisë Demokratike për të punuar për PD-n, për të punuar për FRPD-n dhe unë nuk mund të lë punën time në mes. Qofsha unë në listë apo jo. Dhe siç e keni parë dhe ju, ka patur disa të rinj që kanë qenë pjesë e listave të kandidatëve për deputet Partisë Demokratike, por që kanë qenë në pozicione jo fituese. Kjo tregon se forumi hyri në këto zgjedhje për të dhënë dhe jo për të marrë. Të rinjtë e forumit rinor kanë qenë në ball jo vetëm të aksionit opozitar 4 vjeçar, por në ball të çdo organizimi elektoral që ne kemi patur të çdo fushate. Dua të përmend tu punën madhore që është zhvilluar në një muaj fushat. Unë personalisht 40 tetor pas daljes listave kam nisur një tur në të gjithë Shqipërinë, kam qenë pothuajse në çdo qytet të Shqipërisë në takime me të rinjt, në takime organizative, në takime festive, në bashkëbisedim me të rinjt, kemi patur mjaft diskutime se çfarë mund të bëjmë më mirë, ku po na çalon puna, çfarë lloj angazhimi duhet kemi në çdo qytet të Shqipërisë. Dhe realisht kanë qenë të rinjt e forumit që kanë qenë derë në derë, kanë trokitur tek dyert e qytetarëve për të shpërndar programin e Partisë Demokratike dhe për të diskutuar me qytetarët në lidhje me kryesisht programin tonë ekonomik dhe premtimet tona për sa i përket planit ekonomik. Rikthimin e taksës qesht kësaj radhe në masën 9%, uljen e TVSH-s 15%, hapin e vendeve të reja të punës e tjerë. Faktikisht ekonomia është kryefjala. Sigurisht, kryefjala e fushatës sonë dhe e programit tonë. Dhe përpos këtij momenti, ka qenë dhe momenti kryesor që ditën e zgjedhjeve, pjesa dërmuese e forumit rinor, e drejtuese të forumit rinor, kanë patur detyra organizative në teren, kanë qenë komisioner, kanë qenë numrues, kanë qenë vëzhgues, kanë qenë gardianët e votës demokratëve dhe kanë ruetur çdo votë të demokratëve në të gjithë Shqipërinë. Pra, forumi rinor në gjykimin tim, të gjithë drejtuesit e forumit rinor kanë qenë në lartësinë e detyrës tyre. Kanë zhvilluar pa pushim një fushat një mujore, nuk janë ndodhur vinin pas një lodhje 90 ditore në çadrën e Lirisë dhe sigurisht që kanë bërë maksimumin e tyre me një qëllim caktuar, fitoren e Partisë Demokratike në datë 25 qershor dhe kryefjala e fushatës tonë ka qenë Lulzim Basha, kryeministër. Pra, për te i gjithë pakënaqësive personale që mund të kishte dikush, duke nisur dhe nga unë në forumin rinor, nuk ka patur asnjë problem për sa i përket fushatës dhe logos PD-s. Ne kemi dalë, kemi qenë teren, kemi bërë fushat për Partinë Demokratike. Kemi bërë fushat për kryetarin e Partisë Demokratike, kemi bërë fushat për demokratët në gjithë Shqipërinë. Unë dhe jam i bindur dhe ja u them me plot bindje se janë me qindra dhe mira të rinj të forumit rinor, të cilët ende besojnë dhe idealizojnë Partinë Demokratike. Kjo është partia e studentëve dhjetorit 90. Kjo është partia që ka shëmbur diktaturën më të egër në Shqipëri dhe kjo është një parti që sot që ne flasim është e vetmja parti në Europën Jugëlindore që ka shëmbur komunizmin dhe që vijon të jetë një parti e madhe, sepse të gjithë partitë e tjera janë shuar. Dhe nëse ne nuk kuptojmë dhe nuk analizojmë çfarë ka shkuar gabim, dhe nëse ne nuk pranojmë edhe defektet tona, duke nisur që nga mungesa e përfaqësimit të përndjekurve në disat e kandidatëve për deputet, unë mendoj dhe jam i bindur që Tomor Ali Zoti, drejtuesi i departamentit të përndjekurve politik, do t'i bënte nder listës Partisë Demokratike dhe të përndjekurit duhet përfaqësoheshin në parlamentin e ardhshëm. Unë mendoj se pronarët duhet kishin vendin e tyre në këtë parlament. Mendoj se duhet kishte më shumë të rinj. Forumi rinor duhet ishte i përfaqësuar në mënyrë të padiskutueshme. Është thyer një tradit 15 vjeçare në Partinë Demokratike, ku kryetarët e forumit kanë qenë për herë në parlament dhe kësaj radhe kishim një produkt nga një garë me një antar një vot dhe çuditërisht ky produkt nuk është në parlament. Por nuk dua të ndalem tut se nuk e kam personale. Nuk e kam për veten time, e kam tërësisht parimore. Sa vështirë është për ju të bëni fushat kur ishit renditur në një listë jo fituese, domethënë. Jo, unë s'kam qenë fare pjesë e listës, nuk kam qenë fare në listë, por pjesa e forumit, pjesa kryesore e kandidatëve që vinin nga radhë të forumit, të gjithë kanë qenë në pozicione jo fituese. Nuk ka qenë vështirë as pak, sepse po e them edhe një herë. Edhe kur kam fituar garën për kryetar forumi dhe kur kam bërë garën time për drejtuar forumin rinor, premtimi im drejtuar të rinjve të forumit rinor Partisë Demokratike ka qenë i tillë. Për herë, unë kam një eksperiencë dhe vinë nga rrath të forumit, vinë nga rrath të Partisë Demokratike, kam më shumë se 9 vite pjesë e strukturave të Partisë Demokratike aktive, dhe kam thëmë për herë që forumit i bie për herë bara më e madhe e punës, në çdo fushatë elektorale, në çdo organizim partiak që zhvillohet në Partinë Demokratike. Dhe asnjëherë në gjykimin tim, forumit nuk ka marrë atë që ka merituar. Unë i kam premtuar të rinjve që do të bëja maksimumin për ta thyer këtë lloj tradite dhe për të
vlerësuar në maksimum kontributin e çdo antarit forumit, e çdo të riu drejtues forumit rinor. Ka qenë vështirë sepse pritshmëritë ishin të tjera dhe realiteti ishte tjetër. Por për mua kjo nuk ka qenë as pak pengesë për të vijuar, për të dhënë kontributin për PD-n. Unë sot e mot do të jem Partinë Demokratike sepse besoj në idealin e partisë dhjetorit 90. Besoj se kjo është e vetmja forcë që mund ta çojë Shqipërinë drejt rrugës euroatlantike, mund ta çojë Shqipërinë në Bashkimin Evropian dhe është e vetmja forcë që mund t'i garantojë rritje ekonomike të qëndrueshme shqiptarëve dhe një prosperitet që ata e meritojnë. Unë besoj ke Partia Demokratike. Nëse nuk i rikthejmë besimin demokratëve ke kjo forcë politike, ke partia jonë, atëherë do të jetë shumë problem për të vazhduar në të ardhmen. Keni kontaktuar me Zotin Basha pas mbledhjes kryesisë? Sigurisht, kam kontaktuar me të, kam zhvilluar një takim para pak ditësh përsëri me Zotin Basha, kam diskutuar dhe kam thënë sigurisht, ja kam thënë të gjitha opinionet e mia, të gjitha mendimet e mia. Cili ishte reagimi i tij? Ai ka dëgjuar, ka mirë kuptuar për një pjesë të shqetësimeve, sigurisht ndajmë edhe opinione të ndryshme për sa i përket situatave dhe tematikave të ndryshme, por e rëndësishme është që un kam patur mundësinë t'ia them edhe më përpara, por dhe pas rezultatit të zgjedhjeve, të gjithë opinionin tim se çfarë ka shkuar mirë, çfarë ka shkuar keq, çfarë mund të bëjmë më mirë. Qëllimi im si Belind, si kryetari i forumit, është që PD-ja të jetë më e madhe se kryetari, dhe PD-ja të jetë një forcë e cila do të bashkojë rreth vetes çdo që lufton për interesin e qytetarit dhe çdo që që lufton për interesin publik. Në kohë, domethënë, ju jeni dakord me marrëveshjen Rama Basha? Po, sepse janë pyetur unë ose janë pyetur demokratët për atë marrëveshje, ajo ka qenë një marrëveshje, domethënë. Ajo ka qenë një marrëveshje e konkluduar prej kryetarit të partisë, prej Zotit Basha. Kështu që ajo ka qenë marrëveshja e tij, nuk ka lidhje as opinioni im, as dakordësia ime dhe as dakordësia e dikujt tjetër. Mendoj që fryma që u ngrit në fushat që ne do të bashkëqeverisnim me Partinë Socialiste ka goditur jashtë mase shpresën e militantëve demokrat, shpresën e qytetarëve që kanë parë ke PD-ja alternativën më të mirë për qeverisur vendin në 4 vitet e ardhshme. Sepse jo pak herë e kam hasur këtë pak nejsi në teren, ku njerëzit kanë qenë skeptik dhe kanë pyetur, kanë thënë, po si ka mundësi që ju nuk po godisni Partinë Socialiste, nuk po goditet çështja e kanabisit, nuk po goditet krimi, nuk po goditet korrupsioni etj etj. Pra, të gjitha këto lloj problematikash duhen analizuar dhe duhet ulemi dhe të themi disa të vërteta, çfarë shkoi mirë, çfarë shkoi gabim, sepse un jam i bindur që nuk ka padur gabime qëllimshme. Mund të kenë qenë gabime rastësore, gabime nga mungesa e kohës, gabime mbase nga mungesa e eksperiencës së dikujt tjetër, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që të shohim rezultatin, të shohim çka ka shkuar keq dhe ato që kanë shkuar gabim, ti rikuperojmë. Të mos harrojmë se Partia Demokratike ka një eksperiencë mjaft mirë kur vjen puna për të ringritur nga hiri. Partia Demokratike është ngritur dhe ka gjetur forcën të ringrihet nga viti 97, në vit në cilin demokratët, vetëm ata që ishin qendrestar, e thonin hapur, që ne jemi ende pjesë e Partisë Demokratike dhe besojmë ke Partia Demokratike, dhe demokratët nuk mund të shkelin në gjysmën e territorit të vendit, nuk bëhej fushat në ato vit zgjedhor. Dhe leadershipi dhe vizioni i Sali Berishës diti ta ngrer partinë në nivele të panjohura. Dhe më parë, qëndrojmë te Zoti Berisha dhe u rikthyem në pushtet brenda 8 viteve. Si e shpjegoni heshtjen e Zotit Berisha në këtë situatë në Partinë Demokratike? Zoti Berisha ka reaguar në fakt me një prononcim të tij në Facebook gjatë të detajuar mbi rezultatin e zgjedhjeve, mbi përgjegjësitë që duhet mbaj qoftë kryetari i Partisë Demokratike, por qoftë edhe drejtuesit e tjerë. Ka reaguar mbi rezultatin, është mjaft i qartë kur e shpjegon se në kutitë e votimit mungojnë mbi 230.000 vota në raport me 2013-ën. Ka shprehur hapurazi që është normale debati i brendshëm Partinë Demokratike dhe përplasja e ideve. Të mos harrojmë se të paktën prindrit e mi, prindrit e çdo demokrati, prindit tan kanë luftuar për ta themeluar Partinë Demokratike në mënyrë që të themelohej partia e mendimit ndryshe, partia që garantonte lirinë e mendimit, lirinë themelore të fjalës, dhe që është e pafalshme sot që kushdo që ka një opinion ndryshe nga leadershipi aktual, anatemohet dhe etiketohet si njëri që po tradhton PD-n. Jo, përkundrazi. Unë mendoj që çdo debat i brendshëm, por i diskutuar brenda forumeve të PD-s, pra jo jashtë,
diskutuar brenda shtëpisë tonë të madhe politike, brenda Këshillit Kombëtar, brenda Kryesisë Qendrore, i bën mirë dhe i shërben shëndoshjes së Partisë Demokratike dhe forcimit PD-s. Unë gjej rastin edhe në këtë rast, edhe ju e përmendët, që t'i drejtoj edhe një thirrje liderit historik të Partisë Demokratike që të bëjë maksimumin e tij për të dhënë një kontribut për të mbajtur bashkë Partinë Demokratike, për të forcuar Partinë Demokratike dhe për të garantuar që nuk do të ketë çarje dhe nuk do të ketë rrjedhje në Partinë Demokratike. Pse e them këtë? E them këtë sepse i madh dhe i vogël tashmë ata që janë anëtarë të PD-s, por jo vetëm, dhe simpatizantët e Partisë Demokratike e njohin autoritetin e Zotit Berisha si një autoritet absolut në Partinë Demokratike dhe të gjithë pranuar. Kjo do të thotë që edhe pse ai ka dhënë dorëheqjen nga të gjitha funksionet drejtuese në vitin 2013, ai e ka thënë personalisht se nuk ka dhënë dorëheqjen nga të qenurit Sali Berisha. Dhe sigurisht pesha e tij është shumë specifike, është shumë e madhe dhe ka shumë ndikim Partinë Demokratike. Ndaj heshtja e tij mendoj që për momentin po qëndron mbi po mban një lloj ekuilibri mbi palët, por duhet vinë një moment që ai duhet të jap kontributin e tij maksimal për ta mbajtur bashkë PD-n, për të dhënë një kontribut për ta forcuar PD-n dhe për të ndarë eksperiencën e vitit 97, shumë e rëndësishme. Ndërsa ju bëni shumë e rëndësishme në PD-n e 97-s, kishe frikë të afroheshe pranë sedisë Partisë Demokratike për shkak të rrethanave që ishin. Mos harrojmë se një vit më pas ndodhi 98-a, ka patur probleme, u vodhën pothuajse fitoi zgjedhjet PD-ja në 2001-shin dhe raporti ose BE Odirit e tha qartë që u vodhën zgjedhjet. Pra vetëm në 4 vite PD-ja diti jo të ringrihej, po pothuajse të fitonte zgjedhjet dhe ishte dhe janë hequr më shumë se 20 mandate në 2001-shin, pa drejtësisht nga qeveria. Pra, në 2005-ën erdhi si forcë e parë në kryet vendit, pra e kemi një eksperiencë pozitive. Mbi bazën e kësaj eksperiencë, duhet të ngrem strukturat e PD-s, duhet bëjmë një analizë dhe duhet të ngrem një frym besimi ke demokratët. E ndërsa ju i bët një thirë i Zotit Berisha, dhe më thëmë për të reaguar, më sarojmë që për para kemi një garë, me datë që të korrikt, kemi po, një garë me Zotit Bashkë dhe Zotit Selama. Për qënë asë një ansë, sepse si edhe unë sot kam një pozicion, në cilin unë sigurisht kam të deturueshme të qenurit neutral. Ashtë në ndeshme pozicion, garë, Zotit, në këtë pozicion ku jam, pikërisht, prandaj dhe unë thirrjen ja drejtova Zotit Berisha, duke qenë se sot ne kemi dy kandidat në garë. Dhe ja drejtoj këtë thirrje edhe Zotit Basha, por edhe Zotit Selami. Ja kam drejtuar kudo ku kam qenë. Jo vetëm atyre, por çdo demokratit mundshëm, i drejtoj një thirrje që duhet japin maksimumin e tyre për të bashkuar PD-n, për ta mbajtur bashk, për ta mbajtur të madhe Partinë Demokratike. Është e paimagjinueshme që sot në PD të ketë njerëz që mund të kenë frikë nga të thënurit lirshëm të mendimeve të tyre, të opinioneve të tyre. Në fakt, ne, ka startuar një lëvizje re e kryesuar nga Zoti Patozi. Unë... Ta kemi pare ka patur në Durrës. E ka patur pikërisht në qytetin tuaj, në Durrës. Unë e kam shprehur publikisht që çdo lloj lëvizje që i shërben bashkimit PD-s, forcimit Partisë Demokratike, dhe çdo lloj lëvizje që e cila ka në agendën e saj kryesore bashkimin e PD-s, unë e përshëndes dhe pse jo uroj që lëvizje të tilla të ketë sa më shumë, nuk ka asnjë problem. Nuk ka asnjë problem dhe nuk cënojnë as pak leadershipin e Partisë Demokratike këto lëvizjesh. Unë mendoj që ka ardhur momenti që duhet ulemi dhe të mos i shmangemi një analize dhe jam i gatshëm ta nis këtë analizë nga vetja ime. Pra, në momentin që unë nuk përjashtoj veten time, në momentin që unë them hajde të shohim ecurinë e Belindit si një kryetar i strukturës Forumit Rinor Partisë Demokratike në një vit e gjysmë, të shohim çfarë kam arritur të bëj në një vit e gjysmë. Brenda strukturave, por dhe jashtë strukturave, cili ka qenë kontributi im? Çfarë mund kisha bërë më shumë? Sa mbështetje më ka dhënë mua Partia Demokratike në këto një vit e gjysmë? Çfarë kush është i ka krijuar FRPD-s Partia Demokratike në një vit e gjysmë? Çfarë ka kërkuar nga FRPD-ja? Çfarë i është përgjigjur FRPD-ja dhe çfarë i ka dhënë pa ju përgjigjur? Pra në momentin që unë jam i gatshëm ta nis nga vetja ime gjithçka, sigurisht nuk mund të përjashtoj askënd. Dhe është shumë e rëndësishme që të mësohemi me kulturën e debatit, me kulturën e diskutimit të opinioneve ndryshe, dhe të heqim dorë nga baltosja e njëri tjetrit, nga baltosja atyre që mendojnë ndryshe, sepse linçimi nuk i shërben PD-s dhe linçimi nuk është pjesë e edukatës PD-s. Linçimi politik dhe publik bëheshën Partinë Komuniste, bëhet në Partinë Socialiste, nuk bëhet këne. Nuk ka lidhje me ne dhe nuk duhet këtë lidhje me ne. Këtu gjë rastin të bëjë një thirrje të gjithë anëtarëve të PD-s, simpatizantëve, anëtarëve të Forumit Rinor, që të gjithë kritikat që kanë, të gjithë diskutimet që kanë, të zhvillojnë brenda mureve dhe shtëpisë Partisë Demokratike.
brenda forumeve drejtuese të Partisë Demokratike, sepse është i vetmi vend ku mund zhvillohen këto debate, është shtëpia jonë e madhe është Partia Demokratike. Nuk ka asnjë arsye sepse dalim Facebook, të sulmojmë njëri tjetrin, të anatemojmë njëri tjetrin dhe mbi të gjitha çdo njeri që ka në agjend për çarjen dhe shkatrimin e strukturave të Partisë Demokratike, baltosjen e drejtuesve dhe strukturave të PD-s, nuk ka agjendën e Partisë Demokratike, por ka agjendën e Edi Ramës. Nuk mund të ketë agjendën e Partisë Demokratike dikush që del, hedh balt, shpif dhe vjell vrerë mbi strukturat e PD-s, e Forumit Rinor, e Lidhjes Gruas, apo kujdo strukturat e Partisë Demokratike. Kjo agjendë i shërben vetëm Edi Ramës, sepse duke e parcializuar Partinë Demokratike, kjo parti do të jetë dobët dhe PS-ja mund të ketë mundësi të rinë pushtet. Kushdo që do PD-n me shpirt është pro diskutimit në ambientet mbyllura brenda forumeve të PD-s dhe të dalim së bashku me një zgjidhje. Le të vinë disa platforma në tavolinë dhe në fund t'i bashkojmë gjithë bashkë, shohim më të mirën dhe të bëjmë më të mirën. Të marrim eksperiencat tona më të mira, të shohim ku kemi gabuar dhe të ecim përpara. Çfarë ka ndodhur tashmë. Prandaj është e rëndësishme të bëjmë një analizë. Kushdo që mendon që duke u shmangur analizës do të qetësojmë gjakrat dhe do të jetë situata më në favor, mendoj që e ka gabim. Por sekretari Bashës do ta mbledh, domethënë duhet ta shtrojë këtë tryezë debatesh. Sigurisht, ndaj dhe them që unë personalisht si Belind, unë kam shprehur aktin tim në kryesinë e partisë, kam votuar pro këtë mocionin që ka qenë për analizë dhe sa herë do më jepet mundësia për ta thënë, do ta them dhe rithem që është e domosdoshme një analizë e detajuar anatomike e çdo strukture të PD-s. Ky e prisnit dorëheqjen e zotit Basha pas rezultatit. Pritshmëritë mund të kenë qenë të shumta, ai ka mbajtur qendrimin e tij, ka vendosur të vetë ngri kompetencat e tij organizative. Qendrimi ka qenë i tij personal. Edhe përgjegjësia ka qenë e tij personale dhe hartimi i listave ka qenë pjesë e tij. Ka shkelje të statusit të PD-s personale, me procedurat e ndjekura? Po, nuk është mbledhur kryesia dhe nuk është mbledhur Këshilli Kombëtar kur është hartuar lista e kandidatëve për deputet. Kjo nuk është një kryetarit. Domethënë caktimi i listave. Është propozimi, ekskluziviteti kryetarit. Propozimi votohet në kryesi, atëherë lista është ekskluziviteti kryetarit. Kryetari e përcjell në Këshillin Kombëtar në zbatim statutit, Këshilli Kombëtar e çon për miratim në kryesi. Ekskluziviteti është i kryesisë së Partisë Demokratike. Dhe nuk ka ndodhur kurrë që të mos mblidhet kryesia e Partisë Demokratike për të diskutuar listat e kandidatëve për deputet apo qoftë edhe listat e kandidatëve për kryetar bashkie në zgjedhjet lokale. Pra ky është një moment që është anashkaluar, por zoti Basha ka pranuar vetë këtë pjesë. Ka thënë vetë që listat përgjegjësinë e marr unë mbi supe, ky është ekipi që unë kam menduar, është gjykimi i tij dhe unë nuk i futem kësaj pjesë. Ai ka menduar që ky do të ishte ekipi që do të bënte mrekullinë. Rezultati është ky që është. Ai e di vetë bilancin e fundit. Duke qendruar tek ekipi, si e pat majanimin e zonjës Topalli, zoti Bodë, zoti Patozi, figura me emër në partinë. Unë mendoj që mund të kishte një harmonizim edhe më të mirë të listave. Mendoj që mund të kishte edhe një, por domethënë çështja e debatit listave është një debat që nuk ka fund dhe opinionet janë nga më të ndryshmet. Unë mendoj se mund të bëhej më shumë, mund të kishte gjetur edhe një formulë edhe më e mirë për përfaqësimin jo vetëm të senatorëve le të themi të Partisë Demokratike dhe figurave qendrore të PD-s në vite. Se ju përmendët zonjën Topalli, zotin Bode, zotin Patozi, që janë le të themi dy, jo le të themi, por janë dy ish nën kryetarë dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike për 16 vite. Domethënë, sigurisht që kanë peshën dhe rolin e tyre specifik, me të gjithë mëkatet që mund të ketë në shpinë, me të gjithë konsumin që mund të kenë, por nuk mund të mohohet kontributi i tyre. Nuk mund të mohohet betejat që ata kanë bërë në opozitë, është e padiskutueshme. Si në opozitën e parë 97-2005, si në opozitën e dytë duhet bërë një analizë e opozitarizmit tyre në 2013-2017. Por unë nuk jam në pozicionin që mund të gjykoj as pak unë kontributin e këtyre figurave, sepse atë gjykim e bëjnë strukturat e Partisë Demokratike, Forumi më i lartë, Këshilli Kombëtar dhe kryesia. Ndaj mund të ishin mbledhur dhe duhet ishin mbledhur gjykimin tim. Por jemi sot në një situatë që ndodhemi përballë këtij realiteti. Puna është çfarë do të bëjmë. Dhe unë jam i mendimit që nëse PD-ja humb thelbin mbi cilin ajo është krijuar dhe humbet kontaktin me shtresën e të përndjekurve politik, me shtresën e pronarëve dhe me rininë e vendit, atëherë PD-ja ka humbur edhe thelbin e saj, ka humbur kuptimin e ekzistencës saj. PD-ja është një parti që e kanë themeluar intelektualët, studentët e dhjetorit 90,
të përndjekurit politik dhe pronarët. Nuk mund t'i shmangemi këtyre shtresave. Këto janë boshti ynë ideologjik, janë kolona jon, janë shtylla jon kurrizore. Dhe pikërisht pse nuk kanë patur një përfaqësim kaq të madh, besoj, dhe të merituar, edhe në këto lista, në këto zgjedhje, mendoj se rezultati mund të ketë qenë ai që mund të ketë qenë. Duhen marrë parasysh këto shtresa që për herë kanë dhënë kontribut në Partinë Demokratike dhe PD-ja nuk është se ka bërë pak Zotit për to, po asnjëherë nuk i është përgjigjur në nivelin e duhur. Qoftë me statusin e Partisë Demokratike, ekziston një nen që thotë që me kërkesën e 1/4 mund mbledhet Këshilli Kombëtar, i cili mund vendosë edhe shkarkimin e kryetarit. Pse nuk po bëhet kjo gjë? Pjesën e shkarkimit kryetarit nuk e di, nëse ka kompetencë Këshilli Kombëtar në rastin kur kryetari është i votuar me 1/1 vot, këtë nuk di të ta them. Këtë nen e di që është në mos gaboj neni 37-a, neni 38-i i statutit, i cili shprehet fare qartë se Këshilli Kombëtar mund të mblidhet edhe në raste të jashtëzakonshme me një peticion të firmosur nga 1/4 e anëtarësisë së Këshillit. Unë nuk shoh ndonjë problem edhe nëse mblidhet Këshilli Kombëtar, po nuk e di kush mund ta ndërmarrë iniciativën, por çdo lloj diskutimi që i shërben forcimit PD-s, e them edhe një herë, në gjykimin tim është i mirëpritur, nuk ka asnjë problem. Nuk ka asnjë problem, nuk ka pse të friksohet askush nga mbledhja e Këshillit më të lartë drejtues dhe organit më të lartë drejtues Partisë Demokratike që është Këshilli Kombëtar. Janë njerëz që janë të votuar nga Kuvendi Kombëtar i mbajtur në vitin 2014, në shtator 2014 i Partisë Demokratike, janë njerëz që janë votuar nga më shumë se 5700 delegat në Kuvend. Kështu që këto janë palca e PD-s sot që flasim. Antarët e Këshillit Kombëtar janë drejtuesit më të lartë të PD-s në momentin aktual. Kështu që nëse Këshilli Kombëtar mblidhet dhe diskuton hapur, unë nuk shoh asnjë problem, nuk shoh asnjë shqetësim pse dikush duhet të shqetësohet nga mbledhja e Këshillit Kombëtar. Përkundrazi, Këshilli Kombëtar duhet ishte mbledhur edhe më shumë në këto 4 vite që lan pas dhe duhet kishte organizuar mbledhje periodike për të parë, për të analizuar dhe për të dalë me një platformë të përbashkët për mbledhje. Mos tenton pikërisht këtë gjë, kjo lëvizje që kanë nisur brenda Partisë Demokratike, domethënë kryesorë me Zotin Patosa. Informacionin nuk e kam të ta jap, nuk e kam të saktë, të detajuar të ta jap këtë informacion apo tenton kjo lëvizje, nuk e di nëse po ndodh kjo gjë, por un jam i opinionit që çdo mbledhje e zhvilluar brenda forumeve të Partisë Demokratike që ka në agendën e saj forcimin e PD-s dhe bashkimin dhe jo përçarjen e PD-s është e mirëpritur dhe i shërben Partisë Demokratike. Kjo është bindja ime absolute. Si e pritët iniciativën e Zotit Selami për kandiduar për ballë Bashës? Të them drejtën, ka qenë surprizë në gjykimin tim. Unë e vlerësoj Zotin Selami për figurën e tij, për kontributin e tij, pavarësisht se ai e ka shprehur edhe vetë se në 4 vite të jetës së tij aktive parlamentare, nuk është se ka qenë aktiv, nuk është se ka ngritur zërin, nuk është se ka folur dhe ka mbrojtur opinion, nuk ka folur në interes të opinionit publik dhe të qytetarëve, ose nuk është se është dëgjuar shpesh, por që ai mbetet një figurë e respektuar, është ish kryetari i Partisë Demokratike, është një person i cili është larguar nga Partia Demokratike në vitin 94, nuk zgjabë ose 95, ka patur debatet e tij, ka patur idetë e tij dhe sigurisht është i mirëpritur. A ka mbështetje për Partinë Demokratike? Nuk jam unë që mund t'ju jap gjykim për këtë pjesë. Ai mendon se e ka mbështetjen, derisa ai ka hyrë kësaj gare, ai mendon se e ka mbështetjen, po zhvillon garën e tij. Unë nuk mund të gjykoj as kandidimin e Zotit Selami, as agjendën e tij në këtë garë, as profilin e tij. Unë mund të them që po, Zoti Selami është një demokrat, është demokrat i orëve të para, është themeluesi i Partisë Demokratike, është figurë qendrore e Partisë Demokratike si ish kryetari i saj, dhe që sigurisht që kontributi i çdo demokrati është i mirëpritur dhe është i vyer. E kam ndjekur fushatën e tij, ka shpalosur disa teza të tij personale që ai mendon që i bëjnë mirë dhe i shërbejnë Partisë Demokratike, dhe është në të drejtën e tij legjitime për të garuar. Por ti kthehem pyetjes tuaj, po për mua ka qenë surprizë kandidimi i tij. Ju vetë do merrni pjesë në zgjedhjet 22 korrikut? Do votoni? Unë do ta shpreh vullnetin tim me anë të votës në datë 22. Do merrni pjesë. Sigurisht do të votojnë. Ka shumë që kanë shprehur do ta bojkotojnë. Unë personalisht do të votoj në datë 22, do ta shpreh vullnetin tim me votë dhe sigurisht domethënë duhet ndar pjesa personale, pjesa emocionale nga pjesa funksionale. Belindi nuk është vetëm Belind Këlliçi, një demokrat, një antar i Partisë Demokratike në radhë parë, sepse jam antar dhe jam militant i PD-s në radhë parë, por unë jam një funksionar i Partisë Demokratike dhe përfaqësoj një strukturë
nga më të rëndësishmet në PD Forumi Rinor, dhe drejtoj Forumi Rinor, dhe sigurisht që nuk mund mungoj në këtë datë rëndësishme. Duke parë situatën aktuale ku është Partia Demokratike, rrezikon të përçahet? Ka tendenca që... Krijohet një parti e re, për në... Unë uroj që të mos ndodhë. Dhe ndaj dhe thirrja ime, drejtuar Zotit Basha, Zotit Selami, që janë të dy kandidatë sot ngarë, por mbi gjitha drejtuar liderit historik të Partisë Demokratike, Zotit Berisha, ndaj thirrja ime është kaq i sinqert, kaq e hapur, kaq publike dhe sot që ne flasim, është e disata herë, në mos gaboj e 10-ta herë që unë e bëj këtë thirrje, e drejtoj këtë thirrje drejtuar Zotit Berisha që t'jap kontributin e tij që të mos ta lejoj këtë skenar. Nuk i shërben as pak Partisë Demokratike për çarja në këtë moment, krijimi një fraksioni i cili do mund të shkëputej nga PD-ja dhe krijimi një partie të re. Përkundrazi e dëmton në një mënyrë të jashtëzakonshme PD-n dhe frymën e opozitarizmit në Shqipëri, në qoftë se PD-ja parcelizohet dhe fragmentizohet, do të ishte një fatkeqësi shumë e madhe. Zoti Klishi, gjej rastin të rikthej në vëmendje një ngjarje të ndodhur gjatë fushatës në Partinë Demokratike ku helmuan 140 demokrat. Kaloj çdo gjë në heshtje. Falenderoj për këtë pyetje. Në fakt edhe unë e kam përmendur kudo ku kam patur mundësinë këtë fenomen që është i paprecedent. Që nga viti 91 ishte edhe vetë Zoti Basha, domethënë që është lënduar. Më korrigjoni nëse unë kam gabim, sepse edhe për shkak të moshës jam edhe unë i ri, 91-shin nuk kam qenë 4 vjeç. Por që nga viti 91 nuk di që të ketë ndodhur një fenomen i tillë në një fushatë elektorale të cilës do parti politike. Ajo që ka ndodhur në fushatën e hapjes Partisë Demokratike në datë 27 maj, nëse nuk gaboj, ku janë helmuar, janë lënduar 140 demokrat dhe militant Partisë Demokratike, përfshirë dhe kryetarin e Partisë Demokratike, Zotin Basha, është e paprecedent. Dhe gjej rastin të drejtoj një thirrje prokurorit përgjithshëm, Ministrisë Brendshme, Policisë së Shtetit, por dhe kryeministrit, që të zbardhin më një herë këtë ngjarje, këtë akt të shëmtuar kriminal, i cili është i paprecedent dhe i cili duhet hetuar me holësi dhe përgjegjësit duhet dalin para ligjit. Përgjegjësit, ata që kanë tentuar të bëjnë këtë krim mbi demokratët, është e detyrueshme të japin llogari para drejtësisë. Dhe do doja t'i drejtoja këtë apel çdo demokrati që të kërkojë transparencë, domethënë jo, me sa di unë nuk ka folur ende. Nuk ka folur ende. Ligjore, të paktën akoma nuk janë shprehur, kemi parë nëpër gazeta, po akoma nuk ka dalë një raport i detajuar nga prokuroria e përgjithshme, nga policia e shtetit. Nuk e di cila instancë do të japë verdiktin final, por duhet se s'bën transparencë mbi këtë akt kriminal që ka lënduar mbi 140 demokrat, përfshirë dhe liderin e Partisë Demokratike, Zotin Basha. Pyetja e fundit, zot Klishi, jeni kontaktuar nga kjo lëvizje e re që sapo ka nisur Partia Demokratike? Unë kam kontakte të përditshme me çdo demokrat, me çdo antar të Partisë Demokratike, me simpatizant të shumtë, me antar të Forumit Rinor, kam patur kontakte dhe me antar të kësaj lëvizjeje dhe sigurisht kam diskutuar, kemi shprehur shqetësimet tona të përbashkëta mbi çfarë po shkon keq në PD, çfarë mund bëhet më mirë. Sigurisht që ka dhe shumë gjëra që kanë ecur mirë në PD këto 4 vite dhe ka shumë betejë që janë fituar në PD. Por ajo çka ne duhet analizojmë dhe çka ne duhet të shohim është ku kemi çaluar, çfarë kemi bërë gabim, çfarë mund të bëjmë më mirë dhe çfarë mund të bëjmë dhe cili është kontributi që ne mund t'japim për ta mbajtur PD-n të madhe, për ta mbajtur të bashkuar. Rikthehem edhe një herë ke ai fakt, le të themi tashmë, që është edhe historik, që ne sot jemi e vetëmja forcë politike në Europën jugdindore që kemi shëmbur diktaturën dhe vijojmë të jemi parti e madhe. Nuk e kemi luksin të humbasim askënd në Partinë Demokratike dhe duhet bëjmë maksimumin për të rifituar besimin çdo qytetari, jo vetëm demokratëve, por çdo qytetari që shpresën dhe sytë e zemrës i ka nga PD-ja si e vetëmja forcë që mund ta çojë Shqipërinë drejt Europës. Do të kthesh, unë falenderoj që të kisha sot në emision. Faleminderit ju për ftesën. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëvështrim për sot. Ishim me Belind Kliçin, kryetarin e Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Unë ju lë takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.